Dhe mu mbet shumë qefi ku lexoj portalet huaja dhe gazetat huaj që shkruajnë që i thon njerëzve shkoni në Shqipëri, atje bën pushimet shumë të mira. Po pa, ajo që unë nuk kuptoja se pse këto lajme që të gjithë kanë mundësi të lexojnë në internet, ku ministri i merr dhe i poston faqen e tij në Twitter që ti lexojnë shqiptarët. Se kupton këto ti? Jo. Po kjo është thjesht fare. Sepse ato 240 kilometra breakdance që kemi ne dhe 300 ditë me diell që ka Shqipëria janë meritë e kryeministrit shqiptar. Ça thua? Po iku këtu nga pushteti, s'ka më as plazh, as breakdance, shkëtitë e Shqipëria, po iku këtu nga pushteti. Po larg shof, po në këtë breakdance në këtë diell kanë ikur e do ikën me qindra mira udhëheqës dhe dielli prap do shkëlqej salsa. Do shkëlqej xhe. Po, edhe deti prap do na freskoj gjithve. E ke thënë shumë bukur. Dhe me këtë atmosferë do ndjejmë tani një aromë, tamam aromë deti sepse vjen kripa e detit. A me motra, që kemi mirë, ha? Ua, vlaj, jam si kalove ti mirë. A më poknaqish ne qikë mund? Si do duke të plashti Florës, a pa se nga hoqe mikrofonin. Si ka lutë. Ua, ku shënka. Vlaj, jam si kalove, mirë. Ke vrarë ndoj lop deti, apo u fërra këtë ty? Ty, ty. Ty, ha, ua, sa bugurem. Jemi këtu në qytetin e bukur të Florës. Falender... Pusho me komendet, kaq. Jemi në qytetin e Florës. Dua të bëj një falenderim për sponsorin tim që unë do të quaj sponsor këtë javë. A ishte i gjaci në fugon që më tha. Urdhra. A i quni atje të vodhi telefonin. A ti quni të themë ato rëpt ku ti kesh. Kurse ati gjaci bëf shajër shkosh dhe 100 vjeq. Pa unë bërkot do të ftoj këtu pranaj në restoranti që është më cool se sa vetë restoranti. Ftoj pa unë bërkot Lapi! Ure, ure, qo? O, zok, o, zok! A manë mërë se kohë nga janë shkretat! Ure, vlatilo, qa bërë mirë? Ti a i gazetarua? Unë jam unë. Ullë, ure! Po qa të ullëm ti nuk pëmbaj të dorën më. Ora ullu. Ja mirë se në edhe. O, mirë se ju gjeta. Pra, do ham diçka në fillim edhe pasaj do bëjmë intervjisën, apo do bëjmë intervjisën e pasaj do ham. Ure ti ke ardhë për të ngrëna, apo për të bërë punën. Hajde Allah bëjmë punën. O, zori mafë, në regullë vazhdojmë kam fara unë. Po, atërë, ju keni kohë që e keni apur, keni vite që keni apur të restorant. Që t'japin pakritëm e misionit, sa vite keni që e keni apur restorantin? Dje. Si dje, më? S'po flasë për ty, po flasë telefon. O, vla, dje kam njësër të. O, Daniele, nesër do vi, ore, qke? Nesër do vi, po. Po thoshe? Lëngroshe. Dhe po thoshe, do me dhënë... Për restorantin që se keni që keni apur. Ure që më mba si flau të. Më falj. Më mbaj të mamë. Më mbaj unë. Kam të ako që e kam hapur dhe puna ka jetu këtë gjë mirë. Ka jetu këtë gjë mirë. Ka jetu këtë gjë mirë. Ne resorti këtu që është këtu vëndi që kemi ne këtu të më thënë, quhet Lagështira. Lagështira kemi. Po, resorti Lagështira, kemi hotele, kemi... Ure që se të bëhet qitë që ke banjë në ndeja. Jo, jo. Po ja pak rritëm, rritëm e misionit që më sa unë basin, po. Po që mos unë basin, kja për rritëm, se kem dhe pak muzikë së fonë. Po, dhe dhoma që janë ndeja, janë 20 euro nata. Dhoma që janë këteja, 100 euro nata. Ato 20 euro janë të voçkla, që janë 20 euro, apo... Po jore është në tim paleje. Ti mund t'esh duke fjetur, vjeni këmë të, ta shëmë aty, ta prish brënda në gjumë. Për në, së maj përgjësit. Nëjse, aha më thua, qëfar keni tjetër ofroni, lavaj, ofroni, qëfar... Qëfar ofroni tjetër, më vla? Kemi... T'japim rritëm e misionit, po qëfar ofroni? Po jepi rritëm, jepi kofshë, qëfar është e? Po, dakor... Tani, ne kemi 100 vënde parkimi këtu ke parkegjua. Po? 100 vënde parkimi, kemi dhe lavaj o brënda në parkim. Dhe tërë shkumën që lajmë të tëra makinat e klientve, u a edhim pushuës dhe në drek, që t'bëjnë shkuma parti. Po ju zbëgeni shkuma parti, ma. Ju bëgeni shtupa parti. Po ty qkjo dhe qofse kru është futu në det, lau më baro dhe fu. Po prej la që me mirë futu në det, se qa jam unë, apo shkojmë bajo futu në det. Jore, nejse, nejse, aha, qa ofroni tjetë, sa partinke. Gjithashtu dhe plazhua, orë, më fiksove fare. Më falj është... Edhe plazhua. Plazhua. Êshtë një nga plazhët më të mira në Vlorë. Dhe gjithashtu ne kemi bërë saldimi, kemi salduar ato shazlongët, i kemi marinar.
Zë dy fish kapaciteti me njëtën si përfaqe, kupton? Njëri si për tjetër që. Ora, mos kendo një del nga gjirokastra ti? Jo, pse? Nga që përkursen ka shumë, prandaj njëse. Gjithashtu, në periudën e gushtit, kur ka flukës që jemi full fare, në mundi, s'ka vënde, i qojmë nga kushurit për shuesit, flëm. Po, më ka ndonë dhe dhëmë. Po, ca në qole, ca në ploq, ca në kuq, ca në maq, ca në... E marrë vesh. Dëgjo, atëre, letë kalujem tani për saj përket guzhinës. Po. Ju keni një guzhinë, mund të ma shpjegone. Po, ne kemi të tëra lojt e guzhinave, greke, franceze, italiane, meksikane, spanyole, këtër të tëra. E, o vlaj, aman më, në hapësh në gjë për të ngrëzë në qau roza për kocka. Po jo, latë tani pastaj. Ne se po... I kemi të tëra lojt e guzhinë përveç shqiptares. Pse shqiptares keni? Po pësërë, atë që ta bën gruja pa lek, do vishtë ashtu me lektje. Po jenë vetë tje. Po qa fletë? O vlaj, ta shi ju vlonjatët keni të tërë skafe. Do ma bësh një gjiro me skafa, po u fërra gërdyth. Jo sot, se ka dëtë sot. O, pëse e rëtë tjera hape të ditë del asfaltje? Ure, ti qa ke që bje nga kinët, jo? Unë nga kina. Së po flasë me ty, po flasë me... O, Daniele, qa ke që bje nga kina, Allah? Po do vi pak, uare. Po, me atë celularin, ti mua sot atë regoja unë. Po. A, bëja, lasëm, ka i kështrurin, ka i. Ti më duashim. Vaj, të lutëm, qofë se do të më godasësh mua me grusht. Në qofë se do të më godasësh mua me grusht, ma thuaj para kohë që ti mbyllë sytë se zduaj që ta mbaj mëndë, më kupton? Po, pra, po thoshim, guzhina juaj më... Ndiri një arëm shumë... Ma e të bukë, e? Ma e të bukë vdicja, ndiri një arëm shumë të mjetë. Po pra vdicja për bukë, që të bëj? Po që të bëllaj, që të bëllaj? Po që të nga gatuash në një gjëtë, luta? Ne kemi të tëra lojt e guzhinave. Po? I kemi të tëra, si shtë thash? Të tëra i këtje? Po, po. Qa bënë, ore? Po ngre tavullën e drurit, ore? A ma mëse vdicja, nejse... Gjo, do të bëj vlaj të ty se, e shofë që po të adhë shumë mbukë. Allë të lutam. Të bëj një parpadele me njoki ribmjeti një mundi një bandi një poni një punqi. Apo të bëj një tartufo panna gratu gjata me qik të padele pinjunjate kondi salqa që një poqë që një potu në zistatë si të kante, e? Ose... E di që po të bëj një... Po një bëj një peshe krudo Ala kutur në të qeni dhe palno, me pak puqi, ha? Me pak sign of the beach brënda. Ure, që do të rrashe? O vlaj, më bëj pak buket jathë mua, të marroj pun të thekur. E, ure, të bëj një pyët e unë. Udro. Po përse përket ushqimit, ku e kap një peshku, në jam shumë kurios. E kap një peshku, në do më thënë, si e kapi, apo i merni nga këtët magazinave që janë të ngrira nga 7 muaj, 8 muaj, që e bëni ngri bash, Ne peshku në kapim të freskët se kam punësuar një përshkaqen. Qarë? Po, kam punësuar përshkaqenin e trëm përshkaqeni peshku në esetë tu, va, pap, a, aha, kupton? Ua... Po, e ketë freskët fare. Ua, po mirë, po përshkaqeni qa jepja, po në i vitës të tërë. E apim to salatur loqë që lënë njerëzit tu. Kemë rësysh këto, bla loqë që lënë njerëzit. Marrë, shë vlajdo, ma bësh edhe njerat ushqimi më të lutëm, ato që pofosh të më se vdisha për të ngrëmë, më nga qau roza për fanska. Nuk kam për të bërë, asgjë. Mora vesh mora. Po s'po flasë me tyre, po flasë telefon. Nuk kam për të bërë, o Daniele, arrojat më të bërë. Po këtë që nga kokra e legendit, më qa e ta pera